Një 25 vjeçar shqiptar vritet në Itali. Sherri nis në klubin e natës dhe përfundon tragjikisht. Ngjarja ka ndodhur në Santa Maria Monte, provinca e Pizës. Viktim ka mbetur shqiptari KM, 25 vjeç, i cili po udhtonte si pasager me kushëririn dhe një mik. Dy autor në një makinë kanë shtënë drejt tyre, ndërsa shkak dyshohet një konflikt që ka nisur pak më parë në një klub nate. 25 vjeçari ka mbetur i vdekur në vend, ndërsa gjendja e të tjerëve mbetet ende e paqartë. Ngjarja ngre pyetje, si mund të shmangen sherret që përfundojnë tragjikisht? Kush duhet të mbahet përgjegjës? Sa e sigurt është nata në zonat e qyteteve italiane për të rinjt. Ndryshe, policia po punon për identifikimin e autorëve, të cilët dyshohet të jenë dy. Shkruani mendimin tuaj në koment dhe mos harroni ta shpërndani videon.